Dhe që ju përgjigjit ftesës sonë si Këshilli Lokal i Paqes për të qenë së bashku sonte në këtë event. Dëshiroj që emrin tuaj të falenderoj zotin Gaqa Apostoli, presidenti i Federatës Shqiptare për Paqe, dhe zotin Gani Roshi, sekretari përgjithshëm i kësaj federate. Sigurisht që Këshilli Lokal i Paqes në Sarandë është një këshill lokal i ri me një jetëshkrim modest. Prej muajt korik, pra ta që nuk e din, mendojmë që jemi një grup intelektualesh dhe njerëz me qytetari në përbërjet të ti, të cilët janë me ambicien që të përcjellin mesazhe të dobishme, qytetare dhe për të qenë ndikues në jetën komunitare. Pa u ndalur në rrugën që kemi bërë deri tani, është menduar që të jenë edhe mjaft intelektual dhe njerëz me kontribute komunitare në këtë qytet, të cilët i duhen i vrej në Këshillit Lokal të Paqes. Përjeton, janë zgjedhur intelektual të shquar, do thoshja, për të nominuar dhe për të emëruar sot si ambasador, por prezantoje disa nga aktivitetet ku Federata e Paqes Universalit vendos fokusin e saj. Edhe në ratë të parë do të vërtet të falenderoja Këshillin e Paqes në Sarandë, kryetarin dhe dynën kryetarët për pozicionin jo të gjithë e shohin ashtu siç duhet. Federata e Paqes Universale është themeluar në 12 shtator të vitit 2005 në New York me pjesëmarrjen e mjaft kryetarëve të shteteve nga gjithë bota dhe nga Shqipëria gjithashtu na kemi pasur presidentin Mejdanin në atë kohë së bashku me të ndryshme të botës dhe në Shqipëri u pritën nga përshëndetje nga përpiluesit e statutit të Federatës së Paqes në nivel ndërkombëtar, ndaj që prej vitit 2007 Federata e Paqes Universale është dhe dal nga dal filluam që të krijohen Këshillat e Paqes në përqarqe, ndaj 4-5 vitet e para u krijuan Këshillat e Paqes në qarqet kryesore të vendit, në Tiranë, në Elbasan, në Shkodër, në Korçë, në Durrës e kështu me radh. Shqipëri është rreth 2600 zonja dhe zotëri të nderuar nga gjithë Shqipëria dhe Këshillat e Paqes në gjithë qytetet ku ne kemi tasi ose bashkitë ku ne kemi Këshilla e Paqes po organizojnë aktivitete dhe ashtu siç kemi përmendur herën e kaluar me zotin Thoma që edhe pse radhën e kaluar është udha e paqes që është të ri veçanërisht që pedalojnë për paqe, marshojnë për paqes, ne konsiderojmë familjen si shkollë e paqes dhe e dashurisë, dhe edhe nëse je gjysh, ne konsiderojmë që akoma ti vazhdon të mësosh, sepse nda që mund të ndodhin me familjen, që familjen e shohim që është e kërcënuar sot, ne po zhvillojmë në gjithë Shqipërinë festivalet familjes për të promovuar vlerat e saj, dhe sa qytetet e vendit ka pasur mjaft sukses. Një tjetër iniciativë e Federatës së Paqes e zhvilluar në Kuvendin e Kosovës me parlamentarën e gjithë Ballkanit. Pastaj në nëntor koncepti jon për paqen ndryshon nga konceptet e zakonshme që kemi mësuar që kur jemi rritur etj etj. Për arsye sepse ne paqen nuk konsiderojmë atë që është mungesë e luftës, thjesht mungesë e luftës. Po të kujtohet kur u fitua lufta e Kosovës, Bill Clinton i tha, e fituam luftën, tani e fituam paqen me Kosovën. Dhe gjithë dinë që paqja në Kosovë nuk është fituar, ende. Po kështu dhe paqja në Shqipëri, në këtë kuptim dhe duke bërë një paralelizëm, nuk është fituar në vitin 1924, 29 dorë, po temi me apo, është fituar lufta kundër fashizmit, nazizmit e tjerë, por nuk është fituar paqja. Për arsye sepse paqja është një koncept migjër, që mas parimi tonë, apo si pasparimi edhe të lashtë, do të thosha, edhe të fesë, po edhe të politikave të hershme. Do je mërgua në toki të retur si të tjerë, në kafene e preferuar, nuk do më shojnë kamarjerë.
Dhe në për rrugën ku kam ecur, zdo mbjehem koha i me ta. Mbi varin tim do riheshtur, një qi Paris, si mur një grad. Do jes, përzitu shumë, në raft të libra me kërbon, aki në shëur do t'je mur, në do një fjarë, Move you may, your voice is warm and tender, love that I could not forsake. Cause you are my lady, and I am your man. Whenever you reach for me, I do all that I can. We are happy. Imam i Sarandës për të ndërtuar me komunitetin një komunikim sa më të frikshëm dhe në më të mirën shoqërore. Të Sarandës, Aisha Ahmet. Komisionin apo nuk dikush, ndoshta çdo gjë për këtë vjesin të jashtëzakonshëm, shumë emocional për mua. Jam tërësisht e nderuar dhe fjalët janë shumë të pakta për këtë gjë kaq të madhe. Kështu si kam punuar prej 47 vjetësh dhe për pjesën e kohës që kam mbetur do të punoj gjithmonë. Në rrugëtimin e jetës janë pak momentet që të gjallin emocion. Në rrugëtimin e jetës janë pak momentet e bukura që të gjallin emocion. Një nga këto është ky moment. Ju falenderoj shumë. Arben Vogli, ekonomist. Si përmarrës privat. Dhe këshilltar i qytetit bashkiak. Prej disa mandatesh në Sarandë. Gati? Një, dy. Një, dy, tre. Po ti thua e nuk di se çfarë kam bërë që të meritoj këtë titull. Nuk ti çfarë duhet bërë pasi meriton këtë titull. Ti vetëm që unë do të vazhdoj dasë ambasador, dasë drejtor, dasë qytetar, ti je me ai që kam qenë në të mirë të familjes time si pas parimit nëmër 2 dhe të komunitetit si pas parimit nëmër 4. Parimit. Falenderoj të gjithë dhe ju ftoj një duar trokitje, se e gjithë meritaimi është vetëm për pikërasin. Një duar trokitje. Gati?
edhe unë si gjithë të tjerët, në rrugëtimin e këtë vetë. E të bëjë djali mirë. Do vazhdoj në rrugëtimin tim për të një muar të pati. Profesori është edhe muzikant, një këngëtar brillant. Ne kemi provuar të shkojmë sa shkuar dhe që ka lënë në Tiranë përposhtisht për Salatë. Faleminderit zotin Gaçu për këtë çmim, faleminderit gjithë komunitetin e Sandës për vlerësimin e dhënë. Mesazhi u përcoll qartë. Ky titull nuk do jetë vetëm për të përqorë më dej rrugën, por duhet të shërbej për të gjithë ne që të punojmë sa më fort për komunitetin tonë, për të arritur që t'i bëjmë njerëzit më të ndërgjegjësuar, sepse në fund të fundit ne mund të punojmë të gjithë së bashku dhe të gjithë së bashku dhe bëjmë këtë vëllë më të bukur. Shumë faleminderit. Ja. Drejtimin e problemeve të ndërgjegjësimit të qytetarëve, në përmjet shoqatës në shërbimin civil sigurisht. Falim dhe shumë, organizatorën të komisionën të qëndërësim, me qënë se këtë titull kare një simbolik një zore sociale për e pismike, atër është një obligim dhe një të tyri më i madhë për për të për të më shumë të kritik. Falim dhe shumë. Në Sarandës, Efter Nika, i cili të cili Ta bëjnë Sarandën më të mirë këto ditë të vështira që po kalojnë. Nuk kam shtem, i kam i gjithë para borsit, nuk dua të bëj plagjaturë. Mirë, të bane një deri. Gati? Një, Tari bra.